Një herë një kohë, në malet e larta e të egra shqiptare, jetonte një plak i urtë, që njerëzit e quanin plaku i maleve. Askush nuk e dinte sa vjeç ishte, por thuaj se kishte lindur bashkë me malet dhe se dinte gjuhën e erës, të gurit dhe të ujit. Plaku jetonte vetëm në një kasolle prej druri, pranë një burimi të ftohtë. Ai nuk zbriste kurrë në fshat, por fshatarët e dinin se kur humbiste nda një udhëtar, kur shpërthente ndonjë stuhi, apo kur bagëtit nuk gjenin rrugën, plaku i maleve shfaqej pa zhurmë dhe i ndihmonte. Një ditë, një djalë i ri me emrin Ilir u nis të kalonte malin për të çuar bukë te nëna e sëmur. Mjegulla u trash dhe nata e zuri rrugës. I friksuar, Iliri u ul pra një shkëmbi dhe thirrri ndihmë. Atëherë, nga errësira doli plaku i maleve, me shkopin e tij prej druri dhe mantelin e gjatë. Mos u trëmb, i tha. Mali e provon njeriun, por nuk e tradhton atë që ka zemër të pastër. Plaku e udhëhoqi Ilirin përmes shtigjeve të fshehta. Ai i tregoi se mali duhet respektuar, se nuk duhet prerë pema pa nevojë, dhe se fjala e dhënë është më e fortë se guri. Kur arritën në anën tjetër të malit, mjegulla u shpërnda dhe plaku u zhduk si hije. Iliri arriti në shtëpi dhe gjeti nënën mirë. Ai u kthye në fshat dhe u tregoi të gjithëve për plakun e maleve, por askush nuk e pa më kurrë. Megjithatë, sa herë që era fryn lehtë në male, njerëzit thonë se është zëri i plakut, që ende ruan shtegun e drejtë për ata që ecin me nder dhe zemër të pastër. Kjo ishte një përrallë shqiptare. Mirupafshim fëmijë, shihemi përsëri.